Gjermania dhe Britania e Madhe kanë rënë dakord për bashkëpunim më të ngushtë ushtarak. Ministri i Gjermanisë së Mbrojtjes Boris Pistorius dhe sekretari i ri i Mbrojtjes i Britanisë së Madhe Hayley nënshkruan në Berlin një deklaratë të përbashkët për bashkëpunim të zgjeruar të mbrojtjes mes Gjermanisë dhe Mbretërisë së Bashkuar. Jemi të sigurt se ne do të rifreskojmë dhe intensifikojmë marrëdhëniet tona gjermano-britanike, tha Pistorius. Ne duam të vendosim marrëdhëniet tona në një bazë të re dhe kjo është arsyeja pse të dyja vendet nënshkruan deklaratën, shtoi ai. Kjo përfshin forcimin e industrisë së mbrojtjes në të dyja vendet dhe bashkëpunim më të ngushtë në zhvillim, prodhim dhe prokurimin e armëve dhe municioneve, si dhe të njëjtat standarde për sistemet e armëve dhe municioneve, tha zyrtari gjerman. Deklarata përbën një hap të madh ndërsa ne krijojmë një marrëdhënie të re më të thellë të mbrojtjes mes Mbretërisë së Bashkuar dhe Gjermanisë, u shpres sekretari britanik i mbrojtjes. Matej ai vlersoi rolin udhëheqës të Gjermanisë në mbështetjen e Ukrainës. Pistorius priti sekretarin britanik me nderime ushtarake gjatë vizitës së tij inauguruese, ndërkohë që ashtu siç ka paralajmëruar dhe kryeministri Keir Starmer, mes Britanisë së Madhe, Bashkimit Evropian dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian do të fryjë një erë re bashkëpunimit 4 vjet pasi Britania e Madhe vendosi të dalë nga Bashkimi Evropian.